Këtu vijoni në mësimin deri kur objekti shkolloru rënua për të ndërtuar i riu. Por ndonë se kanë kaluar muaj, punimet për shkollën në fshatin Vranidol duke të jenë larkë për fundimit. Kësisoj në vendin ku dikur mbanin mësim tani nxënësit kam piknisjen për rrugtimin e tyre 5 km. Nga këtu, 200 nxënës do të udhtojnë drejt shkollës së fshatit Tenezhdol për të mbajtur mësim. Vetë orari i tyre nuk është i plotë. Problemi kryesor është orët e shkurtume ka 30 minuta. 30 minuta, kur çfarë orari i mësimit nuk është. Kena majtë mbledhje me këshillën e prindve atje në Tenezhdol, puna është se në rrymë s'ka. Prindre i shprehen të shqetësuar se orari i shkurtuar do të ndikojnë në cilësinë e mësimit. Ju kisha lutë me bo zgjidhje. Me kam puna për vota, nuk lojnë ven pa nga, me maj, me ly vota. Po kjo është për të ardhmën e fëmijëve tonë. Le t'i lojnë këto sene, në shekullin 21, mu valla faqu me këto probleme, nuk e di mjerem. Ata shprehen se shumica e kohës nxënësve është duke ju kaluar në rrugë. Me një gjysë orarim si fëmija po lodhen shumë, ma shumë për ju shkan rruga në për autobus dhe deri sa bibin këto, se sa që po mësojnë dhe shka. Objekti shkollor ku janë duke mbajtur mësim përkohësisht ka probleme me energjin elektrike prej kohësh. Mirë po drejtori shkollës Milaim Islami thot që nuk kanë kapacitet që të mbajnë mësimin të gjithë para dite. Shkolla këto ku mësojmë, nuk ka kapacitet për gjithë këtë numër të nxënësve, asesi për një ndrim, prandaj ne punojmë në dy ndrime. Po të shkojmë me orarin 25 minuta, ndrimi i dytë kishme përfundu në orën 17:45 minuta. Sipas drejtorit, përgjigje e komunës së Prishtinës në vazhdimësi ka qenë që i kanë në prioritet shkollat me numër më të madh të nxënësve.